pakohur para se të vritej, viktima publikoi foto me dorën në qafë me të përfshirin në ngjarje. Pakohur para se të vritej, 40 vjeçari Florian Lamçe kishte publikuar fotografi në rrjetet sociale me të përfshirin në ngjarje dhëndrin e ish kryebashkiakut të Elbasanit Qazim Sejdini. Bëhet fjalë për 34 vjeçarin Sokol Sanxhaktari, i cili shihet me dorën në qafë me viktimën, ndërsa në një fotografi tjetër ky i fundit e puth në ball. Gjithçka teksa Floriani dhe Sokoli kanë qenë duke konsumuar birra, madje kishin miqësi me njëri tjetrin. Dyshohet se gjithçka ka ndodhur për një konflikt të momentit, teksa të përfshirët në ngjarje nuk kanë qenë në gjendje të kthjellët. Lidhur me konfrontimin me një viktimë të ndodhur mëngjesin e sotëm në Elbasan, policia tha se në gjendje të dhëur janë konfliktuar duke u dëmtuar me njëri tjetrin me shishe dhe sende të forta, Adriano Hajdari 42 vjeç, Sokol Sanxhaktari 34 vjeç dhe Florian Lamçe rreth 40 vjeç banues në Elbasan. Por si pasojë plagëve të marra, Lamçe ka ndruar jetë në spital, ndërsa Hajdari dhe Sanxhaktari të përfshirë në ngjarje kanë marrë plagë të lehta dhe janë shoqëruar në komisariatin e policisë Elbasan për sqarimin e rrethanave të mëtejshme të ngjarjes.